Përshëndetje. Përshëndetje, gëzojmë shumë që ju shoh. Në radhë të parë, ju falenderoj për ftesën. Tash është një gjë e zakonshme që unë jam pranë trinëve të cilët janë për herë të parë që do të votojnë. Më lejoni t'ju jap një eksperiencë, ndoshta edhe të hidhur, po edhe të pozitive. Unë vim nga komuniteti i fëmijëve të cilët u rrit pa kujdes minor, dhe ku isha në moshën 18 vjeçare, duhet t'ju them një përvojë të cilën nuk arrita dot të votoja. Nuk arrita dot të votoja për vetë faktin e arsyes se s'kisha mundësi të bleja kartën e identitetit. Nuk shkova dot në votim sepse s'kisha gjendje të mjaftueshme të ardhësh për blerja të kartë. Dhe ishte gjëja që unë ku e mendoja, thoja si ka mundësi domethënë, kur unë nuk jam në gjendje, jam moshë 18 vjeç, nuk jam në gjendje të blej një kartë identiteti, për çfarë funksionoj dhe për çfarë jetoj? Edhe kjo gjë mua më ka shtyrë zakonisht që unë të punoj fort. Punoj fort për timin edhe pse jam ende në moshën e gimnazit, pra unë një kohësisht edhe duhet të studioja. Unë bëja një interval që mbasi mbaroi gimnazin, unë shkoja dhe punoja. Isha kamarier në atë kohë dhe punoja deri në orën 1 të natës. 1 të natës që unë të arrija të kurseja, që unë të mbaja edhe 2-3 bashkëmoshatarë fëmijë që vinin po nga komuniteti që ishim në një ambient dhe gjithashtu dhe t'jepe edhe më të mirë në mësime. Por ajo gjë pozitive të cilët unë e shikoj sot dhe nuk e kam parë në atë kohë, është se ju tashmë keni infrastrukturë. Unë në atë kohë nuk kishim një bibliotekë, meqë përmendë bibliotekën, dhe nuk arrija dot të studioja, domethënë isha i detyruar që të studioja gjatë orarëve 2 deri në 3 të natës, në një herë mëzi me gjumit në klasë, dhe ishin periudhat më të vështira të jetës time. Ishin periudha aq të vështira, por në një herë unë sot e mendoj si periudhë më të fortë, që më ka bërë edhe më të denjë që të dalë ndoshta përpara jush. Vota është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme dhe vota sjell ndryshim. Unë kjo e konceptoj. Sepse mua, nëse sot shikon Alfredi një të ri të realizuar që kam familjen time, kam bashkëshortin time, kam djalin, është ndërtuar nga shoqëria. Pra unë urritem nga shoqëria, pra nga gjithë njerëzit të cilët besonin tek unë, më mbështetën. Unë fakt nuk jam këtu për kam thënë një herë tjetër, unë kur vi me Erionin, me Leonin ta quaj sepse është Erion, Erion. Dhe nuk unë të them zoti Erion, siç më thoni ju, për mua është Erion Velia, është kryebashkiaku jon. Unë vi gjithmonë për të mbështetur iniciativat e Erionit, nuk vi këtu për partinë. E kam thënë gjithmonë këtë gjë. Unë jam një njeri jo partiak, absolutisht partiak, po unë tu kam ardhur sepse ndodhem në një bibliotekë, ndodhem me të rit. Unë jam gjithmonë kam zgjedhje me të rit, me jetën time, edhe në punën që bëj, edhe në ekranin që kam shkuar, jam shumë rrethuar me të rit. Më pëlqen energjia, por mendoj që energjia e rinis është një aset që nuk e meriton e ke. Pra ti nuk është se zgjedh ti është i ri, ti je një moment jetës tënde i ri dhe pastaj i rinja ikën. Atëherë unë mendoj që këtë energjinë që keni duhet të dini ta ushqeni njërë. Jemi në këtë bibliotekën Misto Treska. Sikur është dikur, kur unë kam qenë e vogël, ka pasur biblioteka Shqipëria, pavarësisht se ishte një regjim të tmerrshëm. Por, ajo që unë mendoj dhe më pëlqen, është për shkakun që Erioni vet investon në këtë sektor që është kultura, për shkakun bibliotekat e Tiranës. E di që ke investuar në shumë nga këto janë hapura. Disa, po, tet. Kjo mua më pëlqen zakonisht. Të kesh një me këtë emër Misto Treska, një që unë kre disa e njini, por unë që kam vizuar të mirët e ti disa herë, dhe kam menduar që të mirët të shkruajtë në Shqip, vetëm prej këti shqiprusit madh, prej këti koke eruditi, si që është Misto Treska, duhet keni fat të uleni këtu, të zgjidhni libra, të lexoni, ju lutem energjinë që keni, lidheni me pasionin, lidheni me formimin tuaj, lidheni me shpirtin tuaj, sepse në momentin që do jeni vetëm energjik dhe pa këto gjëra brenda, nuk do të shkoni gjatë larg dhe nuk do të keni dashurinë e vërtet për njerëzit. Këta njerëz që sot mbajnë këtë emër kanë dashur njeriu një herë të parë. Nëse ne nuk duam njëri tjetrin nëpërmjet kulturës, artit, shkencës, historisë, ne për shkakun në këtë bibliotekë mund të ulesh të lexosh. Është shumë e vështirë sot të lexosh, edhe unë kam vështirë që kam lexuar shumë jetën time, unë sot e kam shumë vështirë të lexoj. Nuk e di pse. Po megjithatë unë mundohem këmbgul që të gjej gjëra interesante që të lexoj, sepse teknologjia na shkëput nga shpirti për fatin e keq. Na e merr atë gjën e bukur që ne kemi brenda dhe na bën shumë mekanik. Nëse lexoni, më besoni, do të takoni njerëz që nuk i takoni në jetën e përditshme. Jemi këta. Ama ku lexoni takoni ca njerëz që vërtet kanë qenë më të mëdhenj e botës, që kanë qenë më të mëdhenj e gjithë kohërave. Dhe keni mundësi të keni miq, të keni shok. Unë për shembull në jetën time, nga eksperjenca ime e leximit, unë kam mbaruar për gjuhën e tërësi, unë kam qenë shumë e pasionuar në
në jetën time ndaj shkencave sociale, sigurisht më tepër se ndaj eksakteve, kam bërë gabim sepse matematika është gjithmonë në fak sociale, nëse e studion. Dhe kam vënë re që nëse nuk do të kisha takuar nëpërmjet leximit kaq shumë njerëz të mençur, pra nëse nuk do të kisha takuar Victor Hugon, Cervantesin, Shakespeare-in, Molierin, Fromin, Nietzsche-n, unë s'do kisha njohur njerëz që nuk i njoh dot në jetën e time të përditshme. Pra nëse lexoni, do njihni njerëz të jashtëzakonshëm që do t'ju bëjnë më të mençur, më të gatshëm për këtë jetë vështirë, se jeta nuk është e lehtë, më të hapur, dhe do t'ju bëjnë më të gatshëm të dhuroni dashuri, sepse të dhurosh dashurinë ndonjë njerëz më me vlerë, unë e them sinqerisht, nuk është fjalë sesa të marrësh dashurinë. Pra është e njëjta kënaqësi, është e njëjta gjë. Kështu që, duke u nisur nga kjo, mbështesni njerëzit e mirë. Jemi këtu që të mbështesim një shok tonin të ri. Fredi e kaloi shumë modestisht historinë e jetës vet, po është realisht historia e hirushës moderne. Fredi është rritur në fshatin Sos, dhe është rritur në një institucion për fëmijët pa kujdes prindëror. Edhe është rritur me stigmën, me damkën, me vulën, aftu se ka i faj. Mbaj mend kur unë humba babain tim, dhe njerëzit përshpërisën thonë se është jetim. Aftu se kisha një smundje ngjitse apo isha lebroz, më është një diçka që as e kisha në dorë, madje po ta kisha në dorë, do kisha zgjedhur që babai im të jetonte, nuk ishte në dorën time. Edhe unë e di eksaktësisht në mos më keq çfarë stigme ke kaluar, çfarë vështirësie kur në një shoqëri e cila e ka ende sistemin e kastave, ende të pyet i kujtje e kujtje nga i ke ata të shtëpisë, pra mundohet i gjej lidhjet dhe të bëj një lloj kimie në bazë të gjakut, e të mbiemrit, e të krahinës, edhe pse jemi në një vend shumë i vogël, sa Delaware, sa New Jersey, sa shteti më i vogël në Amerikë. Duhet të jetë shumë e vështirë kur një vend funksionon me këtë lloj networku lidhjesh, të mos kesh mundësi të përgjigjesh këtyre pyetjeve. I kujtje, nga je, e gjëra të kësaj natyre. Kështu që le ta them që në fillim unë jam shumë krenar për ty, shumë krenar. Doja patjetër që të ishe në listën tonë Tiranës, sepse unë besoj që i shkon të majtës që të promovoj njerëz nga çdo stres, nga çdo rrugtim i jetës. E djatha jonë në Shqipëri, po flas kudo në botë, është tipikisht e themi për elitën e shoqërisë. Ata që janë aristokratët, ata që kanë pasur bizneset, ajo që në gjuhën angleze quhet the old money, pra leku i vjetër. Ti e di këtë për shembull edhe në Angli, edhe në Gjermani, edhe në Francë. Kurse majta gjithmonë thot jo, duhet çdo shtresë e shoqërisë të ketë një shans. Edhe kur një parti quhet socialiste kanë rënë vetë fjalën sociale. Edhe si dikush që është produkt i institucioneve sociale. Dhe sot është drejtori një banke në Tiranë. Kjo është historia e një hirushe moderne. Edhe unë besoj që ne jo vetëm s'do ta kemi kompleks. Ne duhet ta themi gjithmonë këtë histori se ti nuk e di kur kush tjetër inkurajohet nga kjo histori që të përfshihet e që të angazhohet e që të marrë përsipër përgjegjësi. Dua që historia jote të jetë një histori që frymëzon djemtë dhe vajza të tjerë që ndoshta nuk i ka prindrit VIP-a, nuk i ka të pasur, mbiemrin nuk e ka, le të themi, ke mbiemrat aristokratik të Parisë, të Tiranës, por që thotë, "Ej, mund t'ja dalë edhe unë. Mund t'ja dalë edhe unë. Mund të ndodhi një fatkeqësi, por jeta kjo është. Jeta nuk shkon gjithmonë fjollë." Ne e dimë, kemi folur bashkë për lloj-lloj dramash e historisë në jetën e njëri tjetrit, ku jeta shkon lart, zbret poshtë, lart poshtë, pra është më shumë si dhëmt e sharrës, se sa si një konstante që shkon vetëm lart. Po tani që je lart, pra tani që je drejtori një banke, unë besoj që misioni, sidomos i ne treve këtu, që le të themi, po, kemi një detyrë, kemi një detyrë publike, ka një hapësirë televizive, është një imazh publik, je drejtor banke, unë besoj që detyra jonë, edhe këtë beson e majta kur vjen puna tek rinia, nuk është që të kalojmë ne pragun e derës dhe të mbyllim derën. Ne duhet të kalojmë pragun e derës, siç e kemi kaluar, po të lëmë këmbën aty që dera mos mbyllet, për të hyrë dhe të tjerë, për t'ju dhënë mundësi dhe të tjerëve që janë pas nesh dhe për të thënë, "Ej, unë nuk e di si delfini ishi, po di që starti është i barabartë për të gjithë. Di që ne fillojmë të gjithë nga një vi dhe pastaj sipas talentit, aftësive, punës, djersë së cilit ecim përpara." Kandidimi yt për deputet në qarkun e Tiranës është një mënyrë për t'u thënë njerëzve, po, ka qenë një moment që ti kishën pikpyetje mbijetesën. Jetoje në institucion, në një jetimore, ku stigma, ku pasiguria ka qenë shoqëruese e gjithë fëmirisë tënde dhe adoleshencës tënde.
Po ja ku je sot. Ja ku je sot. Edhe nuk je këtu se vetëm ushqeve me bukë. Po je këtu se dikush të dhuroj dashuri, dikush tjetër të dha një dorë për të filluar në një punë, ndoshta modeste, kamarier, banaker në fillim, pastaj dikush tjetër të dha mundësinë që të fillosh punë në bank, sot je ti ai që jep mbrapsht. Edhe unë prandaj besoj që e majta është filozofi kryekputërinore. Se pastaj kur njerëzit rriten, bëhen shkojnë në stade të dyshme të shoqërisë dhe thonë, "A, më fal, tani un jam ke top 1% i shoqërisë, unë dua këtë taksën e shesht, se kjo taksa progresive është për këta të varfrit që kanë zero, po unë dua të ruaj." Pra, gjatë jetës njerëzit pastaj ndrojnë. Po kur janë të rinj, njerëzit janë kryesisht solidar, janë kryesisht përkras, janë kryesisht të ndjeshëm ndaj nevojave të tjetrit. Edhe prandaj them që kur je i ri, automatikisht i majt sepse beson në këtë sistem vlerash. Kur shikoj atë që bëri Greta Thunberg, një biznes ose një adult thotë duhet të presim të pyllin, se me të do bëjmë këto mobilje, po tani që të vazhdojnë ndërtimin, edhe duhet ndërtojmë edhe në lanë, edhe në përparqe, ndërkohë që kur je i ri ti je automatikisht i majt. Se thua jo, ne duhet bëjmë paqe me natyrën, nuk mund të jetë fitimi mbi jetën. Nuk mund të jetë fitimi mbi natyrën, nuk mund të jetë fitimi mbi ajrin që thithim. Edhe unë besoj fort, që kjo punë me rinin, jo vetëm për t'inkurajuar modele, Fred, po edhe për t'inkurajuar këtë lloj mendimi kritik, është fantastik. Kongresmenja e majt nga New Yorku, ka historinë tënde. Ta punova në bar dhe më rrudheshin duart, edhe lëkura, vetëm nga uji edhe nga enët që lajshin dhe që shërbeshin, që të paguaja universitetin, pastaj që të kisha mundësi dhe të bëja të fushatën time modeste të parë, po ja doli. Edhe sot po transformon gjithë agjendën e Kongresit Amerikan, që është vendi më i fuqishëm në botë, një vajzë re, që la banakun për të shkuar në banakun e Kongresit edhe për të avokuar për këto çështje. Edhe fal avokimit të saj, po bëhet një falje për tarifat studentore, e njëjta gjë që bëm ne mbas paktit për universitetin. Prej insistimit të saj janë bërë paketa sociale, si që bëmë ne, dyfishuam ndihmën ekonomike se është Covidi, Kongresi Amerikan sa po kaloi një transfert për të paguar rrogët atyre, ato që ne i quajtëm pagat e luftës. Dhe po të shikosh e majta, këtë fillin e solidaritetit e ka në çdo kontekst. Mund të jetë konteksti Amerikan, ku sigurisht ka të pasurit të varfër, mund të jetë kontekstin Shqiptar ose Europian, ku ka të pasurit të varfër. Dhe unë besoj fort që nëse këto ide të majta, i puqim me një histori që është produkti këtyre ideve. Nëse një gjë thekson më shumë e majta, është rrjeta sociale. Pra në qofë se ti larg qoftë bie në jetë. Bie, rëzohesh, siç rëzohemi të gjithë. Ka një ndihmë ekonomike, ka një pension social, ka një institucion për fëmijët, pa kujdes prindror, ka një imens ku dikush mund të ushqehet, ka një qendër që kur bën thot, njerëzit në situatë rrugë të kenë mundësi ku të kryejnë nevojat personale dhe të flenë. Kështu që një nga gjërat që duhet të ndihmosh në parlament është ta çojmë përpara këtë agjendë. Duhet ta çojmë përpara agjendën e asaj që quhet foster care, ose koncepti që është pilotuar tek fshati SOS, ku ti thua, nëse një fëmijë rrin në një institucion, institucionalizimi mund të vazhdojë për jetë. Dhe ajo që ne duhet bëjmë është që edhe në këtë fazë ne themi jo, prit pak. Patjetër institucionet do bëjnë të tyre, por me ligjin e ri për kujdesin prindëror, kostoja që ne na kushtonte për një fëmijë në shtëpi fëmis, ja paguajmë si rrog njeriu më të afërt ose një familje që dëshiron ta birësoj, qoftë edhe me këtë ndihmës pagese. Kështu që dua që ta vrasim pak mendjen, dua që ti shtojmë të bibliotekat. Pse them dua dhe të shoh ty? Sepse një pjesë të buxhetimit ne e bëjmë bashkë. Kur vjen me qeverinë, kur vjen puna tek piramida që po transformohet në qendër IT-e, kur vjen puna tek qendra Tumo që hapëm tek stadiumi, po shikosh Rovena një pjesë e bibliotekave ka 4-5 kompjutera, sepse ne kemi një instruktor që vjen çdo mbasdite dhe ka klasat vogla nga 4-5 veta për të mësuar këto kurse. Në qoftë se brezi ynë duhet dinë italisht dhe anglisht, brezi tjetër duhet ditë Java dhe Python, se po nuk ditë ato lloj gjuhësh, shanset për karrierë minimizohen. Dhe unë besoj shumë fort që ne me këtë ambici që kemi, duke filluar nga dyfishimi i ndihmës ekonomike, tek kalimi i pagës minimale nga 300 në 400.000 lekë, tek taksa progresive, është një ide tipike e majt, por që kryesisht ndihmon të rinjtë, një njeri nuk fillon me rrogën 2 milion lekë. Një njeri fillon kryesisht me rrogë minimale. Sigurisht nga 300 në 400.000 lekë është 30% më shumë. Një njeri ka interes që rroga me cilën fillon të jetë dinjitoze, se nesër mblidhen dhe paguajnë pensionin.
njëri është super interesuar për taksën progresive. Se njëri fillon me një rrogë që taksimin e ka, për rrogën e ka zero. Ndërkohë që vetëm 7% e qytetarëve të Tiranës paguajnë më shumë se 9% të rrogës. Çështja është që këta 7%, besoj edhe vetë dakord si drejtor banke, janë kryesisht drejtor bankesh, agjenci sigurimi, le të themi pjesa që paguhet më mirë e shoqërisë. Apo ata që kolegët tanë përballë quajnë oligark. Oligarku nuk pyet shumë për fjalime. Ama kur shef taksat, sigurisht aty pyet. Do të thotë vetëm ajo që i dhëmb një njeriu që ka bërë shumë para. Dhe unë them që është fair, sepse që të bëjmë biblioteka të tilla, do duhet t'i bëjmë me taksa. Por nuk do bëhen me taksat e studentëve që sa kanë filluar punë. Do bëhet me taksat e dikujt që është konsoliduar biznesin e vet. 9% në rrogën minimale është shumë, se automatikisht ka heqë 1/10 e rrogës, që është 1/10 e shportës ushqimore apo të shpenzimeve mujore. Ndërkohë 9% i dikujt që fiton 2-3 milion dollar në vit është një hiçmozgjë, është pra nuk është se ja ndikon edhe do shmang një vakt apo nuk do blej një palpatallona dhe një këmish se i pati atë lloj takse. Kështu që mund të duket taksa shesht si një barazi e madhe. Po e njëjta taksë 9% në një pagë më të vogël bën një diferencë shumë të madhe në stilin e jetës se një 9% në një pagë më të madhe. Dhe ndaj them që sidomos rinia e ka lidh jo vetëm pasionin e vet dhe idet e veta me të majtë, sepse jemi më të ndjeshëm dhe jemi më solidar me njëri tjetrin, se sa kur njerëzit pastaj futen se cili ke ajo silosa e tyre dhe thonë se cili për vete zoti për gjithë. Unë them që nuk është kështu. Se po të ishte kështu, atëre nuk do ishte Fredi këtu sot, nëse do mendonim se cili për vete zoti për gjithë. Kur dërën nga fshatë sas, pash një realitet të ndryshe nga fëmijët cili dilin nga këto institucione. Institucione që për hitë vërtet kur nuk e morën fjalën institucione, me ndryshimin që erdhi si ministër i mirëqenies sociale, automatikisht ndryshove fashën e daljes së këtyre fëmijëve, të cilët dinin moshën 14 vjeç, bën një fëmijë moshën 14 vjeç në rrug, siç ishte më përpara, që ndryshoi reformën e pjesës së administratës, kur vetëm kujdestar nuk ishin, domethënë imagjino, unë që nga mosha 1 deri në moshën 5 vjeç, unë vetëm dhunë më në një institucion. Domethënë edhe kur ankohesh, s'kishe shanse të ndryshonte, kurse tani ndryshon. Mbamun kur ka qenë ministri i mirëqenies sociale, i kam shkruar për një rast i cili drejtori i një shtëpie fëmijë në Shkodër kishte nxjerr fëmijët gjatë 3 mujorëve të Covidit dhe janë marrë masë më një herë, ai ishte larguar nga puna. Edukatori nuk ka qenë pjesë më atë institucioni. Pra kjo është, domethënë, shikohet shteti të marrë rolin e një përgjithësie edhe kontrollues, po si kujdestar. Të gjitha, prandaj duhet ta shikoni. Dhe kur unë në lëvizjen që unë drejtoj që më zhdhën besimin se nga që edhe flas edhe lëviz pak shpejt, edhe pse kam qenë në profesionin tim të bankës, ne jemi lëvizje të cilët drejtohemi nga trinit të cilët janë rritur pjesë e komunitetit. Ata kanë filluar tani të mendojnë, shikoje. Tani unë sot jam në punë, do t'i kthej motrat dhe vëllezërit. Jemi lëvizje që jemi shtrinë gjithë Republikën e Shqipërisë dhe përpiqemi të bëjmë atë të cilët ndoshta nuk do ta bënim dot, po të ishim vetëm, por jemi bashkë. Pra të kërkojmë një të drejtë, lidhe me bonusin, me bonusin e strehimit, lidhe me një punë, ne kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme me kompani private të cilët i kanë marrë dhe i kanë punësuar këta dhe më shkruajnë vazhdimisht, Alfred na ka si një të fantastik një tri, fantastik. Do nuk e di, do pse është një tjetër? Patjetër. Unë po ta sjell më një herë. Ne kemi shumë trinë të cilët janë punësuar në pushtetin lokal, në administratë nuk ka ndodhur në një. Unë që sun çoja më përpara një kërkesë në Ministrinë e Çështjeve Sociale, në Shërbimin Social Shoqëror për të punësuar një tri. Nuk bëhet fjalë. Për ta mbyllë, Fredi e tha, na duhet vota. Vota është kontrata e punës. Nëse ne do marrim Fredin punë, nëse ne do marrim Ediramën punë, nëse ne do marrim secilin prej kandidatëve, marrëdhënia e punës është me votë. Dhe pyetja është, kur një njerëz e bën punën për gjithë kauzat sociale edhe pa u paguar, imagjino ç'i llogari do i kërkojmë në momentin që shkon në parlament. Ndërkohë që në anën tjetër ne kemi njerëz që 2 vjet nuk shkuan punë. Dhe ti thua, më fal, po unë ta dhash këtë besim. Ishit në parlament, ishit në përbashki dhe i braktisët. Mund votosh sërish për njerëz, për shkak të sezonit që punon këtu në bibliotekë. Nuk vjen në orën 8 të mëngjesit, edhe për të disatën herë nuk paraqitet dhe kalojnë 2 vjet, i humbetet drejta ti thotë kryetarit të bashkisë, më merr në punë prap, kurse ka hapur deri në bibliotekës 2 vjet. Pra, për njerëz që bëjnë punë të tilla, ne jemi super trept, ama nëse një politikan i bën këto gabime, secili për ju që është student ose nxënës në vit fundit,
me qeni votu së përët parë. Ju ngeni në klasë, qofse nuk shkon provim. Pra ka masa shtrënguese për ata që nuk realizojnë dot misionin që kanë marrë përsipër. Paraqitje në mësim, ose në provim, ose në punë. Dhe ndërkohë ne kemi një nivel tolerancë të jashtëzakonshëm nëse ti je VIP i madh dhe nuk shkon 2 vjet në parlament. Është punë, është një kontratë pune. Dhe garancinë kam të madhe kur votojmë për njerëz që e kanë bërë këtë punë dhe pa e pas detyrë. Imagjino ç'mund të bënin përpara nëse kanë ndonjë instrumentin e promovimit, e propozimit ligjeve, e caktimit të buxheteve për kauza të tilla. Ju falenderoj me gjithë zemër, e shijova jashtë mase. Nuk e di për ty, po unë shijova shumë. Jashtë mase rov këtë takim. Sa do doja që të bënim takime më të mëdha, por prej kushteve të pandemisë kemi limituar në këto rrethet me 10 veta. Kështu që thjesht na duhet bëjmë shumë shpesh takime me nga 10 nga 10 në pamundësi për të bërë evente më të mëdha, po jam i bindur që ashtu si ta Fredit do komunikojmë me njëri tjetrin. E nëse rinia është e majtë, e nëse në sondazhe rinia është e majtë, e nëse kauzat e rinis janë kauzat e të majtës, atëherë ne duhet bëjmë këtë rrjetin, që është si kaskadë. Ti njeh dikë, që njeh dikë tjetër, që njeh dikë tjetër, vetëm nëse bëhemi të gjithë bashkë mund të ngrejmë njëri tjetrin. Ka dy mënyra për leadership. Edhe fundit që do them. Një është ti i jepësh tjerëve në qafë. Është një lloj leadershipi. Vërtet je purdhra, rri aty nga 30 vjet, kryetar partish, pa antar, e kthen gjithë listën në pazar, ose një mënyrë leadershipi është të ngresh tjerët lart. Se duke ngritur tjerët, pra gjithë rrethin tënd lart, eventualisht kanë ngritur dhe ata aty, se je pjesë e këtij rrethi. Kështu që kur un kisha nevojë, të gjithë rinjtë e Tiranës ishin për mua. Edhe më dhanë një dorë. Tani që un kam mundësi, un dhe Rovi japim i dorë një triu tjetër që të ngrihet ai lart. Dhe eventualisht ai do të tërheqë të tjerë. Dhe vetëm nëse vazhdojmë me këtë logjik do kemi progres. Edhe do promovojmë dhe fuqizojmë njëri tjetrin. Kështu që ishte shumë kënaqësi, ju falenderoj shumë dhe ju uroj shumë sukses. Shumë faleminderit.